Bizneset e bukurisë në Vlorë janë rritur me 40% për gjatë muajve të parë të vitit 2024. Zhvillimi i turizmit gjithvjetor ka sjellë kërkesë të lartë në treg për sallone të reja bukurie. Ktu ka pasur dhe ka shumë sallone. Është arsyeja sepse nëse neve kemi pasur 3 muaj këtë pjesën e turizmit, është shtuar në 5 deri në 6 muaj dhe nuk është vetëm klientela bazë që ne kemi, sepse atë e kemi të ngritur, por na ka shtyrë dhe turizmi. Kjo na ka bërë që neve nga 2 poltrona që ka pasur visi, ta shtymë dhe ta bëjmë në 4, ta shtojmë. Ndryshe nga të gjithë sektorët ku është ndjerë mungesa e krau të punës, në sektorin e estetikës dhe bukurisë nuk ka munges për staf, madje stafi është i kualifikuar. Ne kemi edhe çuna dhe goca që kanë mbaruar ato kurset, janë të kualifikuar dhe janë të një niveli shumë të mirë. Unë jam shumë e kënaqur në pjesën e stafit. Të rejat vlonjate priren për të ndjekur vazhdimisht kurset e estetikës. Në Agjencinë Kombëtare të Punësimit dhe Aftësive që prej nisjes së kursit të parë për këtë vit janë regjistruar aktualisht 30 kursant në çdo klasë në kabinetin e parukerisë dhe manikyr pedikyrit. Parukeria estetik dhe manikyr pedikyr që janë të ndara, janë shumë të frekuentuara dhe shumë të kërkuara nga femrat, sidomos këtu në Vlorë. Ne kemi filluar grupet në janar dhe shkurt, edhe parukeria dhe manikyr pedikyr dhe estetika janë pothuajse nga 30 kursante në përklasa. I konsideruar si një profesion jo vetëm femëror, por edhe fitimprurës, gratë dhe vajzat në qytetin e Vlorës e kanë kthyer në trend investimin në bizneset e bukurisë.